Kupule Lëvizje Socialiste për Integrim e pranon se një nga arsyet e votimit të anëtarësisë të shtunën e kaluar ishte një testim për të treguar sa përqind e bazës mbështet qendrën e sa po mandatuar për të dytën herë Monika Kryemadhi e konsideron provë gjenerale për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ishte në një farë mënyre, u po them një provë gjenerale e Lëvizjes Socialiste për Integrim për zgjedhjet e 25 prillit, fryma që u krijuar në këtë proces, jo vetëm që do të mbahet, po do të vijë duke u shtuar çdo ditë më shumë për sa i përket strukturave të LSI-s, por megjithatë për sa i përket hartimit dhe organizimit të programit dhe platformës së Lëvizjes Socialiste për Integrim për të vajtur drejt një procesi përfundimtar siç janë zgjedhjet e 25 prillit. Kryemadhi ka një përgjigje për ata që e konsideruan procesin e zgjedhjes së saj për herë të dytë në krye të LSI-s një proces pagar. Unë do të kisha dëshirë që të kisha një kandidat, por nuk do doja kush që kandidati që të ishte përballë meje të ishte një kukull që të bënte sikur kandidonte, sepse nuk mendoj që ne fitojmë duke i depersonalizuar njerëzit për të bërë të atër dhe për të krijuar fasada demokracie të cilat nuk sjellin gjë tjetër, por vetëm sjellin hipokrizi, dhe kjo hipokrizi pastaj nga partitë politike kalon drejt për zdreti edhe në qeverisjen e ardhshme. Por për një gjë të jeni të bindur, në qoftë se do të pasi 25 prillit bëjmë përsëri zgjedhje edhe me kandidatura alternative. Nuk munguan as batutat në përgjigje të interesit të gazetarëve, nëse ish lideri i LSI-s tashmë president e uroi për vot besimin e anëtarësisë. Në fakt nuk e kisha bërë këtë llogari, nuk e kisha menduar, sepse vetëm për një gjë më tregoi Silva, kur kanë ardhur proces verbale të Skraparit dhe të Poliçanit, kanë ardhur proces verbali Monika Ramazan Kryemadhi dhe Nklapa Meta, që nuk më ka uruar, vetëm për një gjë ka qenë shumë i lumtur, që unë kam vendosur maskën në procesin e votimit. Gjatë konferencës së përjavshme për gazetarët, Monika Kryemadhi tha se fronti opozitar është i bashkuar në qëndrimet politike, përsa i përket pozicionit të LSI-s në marrëdhënie me partitë aleate në listat zgjedhore, Kryemadhi tha se është i patjetërsueshëm duke lënë të kuptohet se tashmë LSI e ka të vulosur mënyrën se si do të shkojë në zgjedhje.